Sërgjan, në një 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 Po së Gjan, në një nga tabelat e studimit, ku pjesë marsit pyeteshin për qëndrimet nda e antarësimit të vendeve individuale të Balkanit përëndimor, është një renditje që fillon me Norvegjin dhe mbaron me Turqin. U habita me pozicionimin e Shqipëris dhe gjithashtu të malit të zi, që është me njerë pas Islandës, të tretët në radhë, që nuk do t'i mërzisnin në franceset nëse antarësohen upset French if they become a member. do you have any more A kemë shumë detaje për këtë perceptim të malit të zi, është një çështje perceptimi për vendin, për njerëzit apo lidhet me Shqipërinë, me Malazezet, me kosovarët, si shpjegoni? From Albania, from Montenegro, from Kosovo. So how do you explain this? Well, Yes, I mean first of all uh, uh I I think that we did that um we posted that question because Ne shtuam këtë pyetje sepse shumica sondazheve të publikuara në vitet e fundit e kanë bër. Ndaj besoj se ishte me vlerë ta bënim edhe vet. Well, but, uh, really to... <laughs> Por duhet ta krahasoni këtë me sa e spikatur dhe sa një uri ka për çështjen. Të dyja janë shumë të ulta. The, low, uh, the so uh, a lot uh... Shumë nga përgjigjet lidhen me stereotipet të caktuara, ndoshta diskursi në media. Dhe ajo që ne analizuam më thellësisht është korelacioni mes eksperiencës nga rajoni dhe eksperiencës së të njohurit të njerëzve nga rajoni dhe mbështetja për antarësimin e tyre and uh, support uh, of them joining the EU and you would see uh, that is very uh, interesting that Është të shohur se nëse francezët kishin vizatuar e rajonin me gjasa ato të mbështesnin antarësimin në BE so, Maybe that has something to do but here I'm speculating you have to do in depth. Ktu po spekuloj, ndoshta ka të bëjë me faktin që Mali është destinacion turistik, por për këtë duhen studime. Dhe you know, spikërisht friends... për atë po interesohesha, por do të na edhe më shumë studime të theluara, besoj. Por duhet të bëni studime të theluara për këtë për të kuptuar çfarë kanë në sipërfaqe. Në rrjetet sociale shumë njerëz u dorhoqën nga kjo tabelë specifike dhe po nxirrnin konkluzione. On social media, many people were drawn to these specific tables and they were drawing Uh, that uh, that has something to do with culture religion and this is absolutely kjo ka të bëj pak me kulturën besimin dhe kjo është absolutisht jo korrekte sepse ajo çfarë konkludoi nga studimi është se për shumicën e popullsisë do të thoja 80% kundërshtia ndaj zgjerimit edhe pse jo e spikatur nuk lidhet me besimin apo kulturën është më shumë për faktor ekonomik rritjen e Europës më shumë se për çdo gjë nuk është për tjetër arsye is more about uh, Euroscepticism yeah. than anything else.